Kryeministri Kristian Mickoski me antar të kabinetit të tij do të analizojë gjendjen me çmimin e bukës, e cila në disa qytete të vendit është rritur nga 3 deri në 5 denar. Mickoski thotë se nëse ka bazë për rritjen, do të ketë masa, por nëse konstatohet se ka rritje të pajustifikuar, do të ketë sanksione. Ja analizirаме состојбата и денеска во текот на денот ќе имам состанок на оваа тема. Ќе го видиме инпутот и да видиме дали врз основа на тој инпут кој што тие го декларираат, навистина има потреба од такво зголемување. Доколку има потреба, тогаш ќе кажеме да, има потреба и ќе преземеме мерки, а доколку нема потреба, тогаш тие кои што девијантно и непазарно се однесуваат ќе бидат изречени глоби. Дали како со луѓето од мојот кабинет. Në disa furra buke në Shtip, Koçan, Prilep dhe Manastir nga sot ka çmime më të larta për disa lloje të bukës. Çmimet e bukës së bardhë prej 450 gramësh në disa furra janë rritur nga 3 deri në 5 denar. Informacionet u konfirmuan edhe nga grupi i industrisë së mullirit dhe bukpjekjes pranë Odës Ekonomike, por nga atje thonë se çdo furrë vendos individualisht për çmimet. Sipas tyre, me konfliktin në lindjen e mesme, kostot janë rritur për mbi 10%. Све зависи од залихите што ги имаат на лице место и тоа колку им влијае, нели, со новите набавки во цените. Секако дека би требало да се покачи за некој десетина постои нагоре, нормално, потому што тоа секако влијае во тие 3 домена на производството, значи набавка, печење, дистрибуција, производство. Значи секако би требало отприлика така да се движи цената. Но не, јас не можам да кажам колку ќе се движи, па зависи од компаниите. Korrigjimet në rritje të çmimeve të bukës vijnë pas shtrejtimit të vajit dhe vezëve si dhe të frutave dhe perimeve. Ekspertët dhe bizneset paralajmëruan se goditja e çmimeve të naftës do të reflektohet në çmimet e të gjitha produkteve, por kryeministri thotë se inflacioni është stabil. Do të pritet njoftim zyrtar i statistikave javën e ardhshme dhe vetëm pas kësaj mund të shqyrtohen masa për mbrojtjen e standardit të qytetarëve. Do të ndiqet edhe çmimi i karburanteve dhe nëse është nevojshme në një seancë të jashtëzakonshme, do të vazhdojë gjendja e krizës dhe masa për TVSH të ulet për karburantet. Gjithashtu do të analizohet nëse ka nevojë për ndërhyrje të akcizës. Mickoski pohon gjithashtu se energjia elektrike nuk do të shtrejtohet.